Thaçi është një lloj Casanova e jetës politike të Kosovës, edhe ka lënë shumë zëmërthyer. Bile po shikoni për shembull, pjesa më e madhe ose më agresive, edhe më të zgjedhshmit kundër tij janë ish bashkëpunëtor të afërt të tij që atë lloj dashamirësie që kanë pasur kanë kthyer në urrejtje. Edhe hera herës ky nivel i sumë personal ndaj tij tregon që ka pak racionale, ka shumë emocionale.